Unë i kisha thonë, shkon n'shpi marë? Po. Në qoftë se ti s'ma ban. Po. Shkon n'shpi. Në Amerikë ki stashin testim, stashin testim, bjen. Mas 2 orëve fill me një herë vishkën e ban pagesën, hina pet marë, o hin sa dush. Hin sa dush, se s'munësh më kopju. Hin sa dush. Edhe shkon e zerë, me një herë praktik del, sa ka qenë Noli drejtor, stash ki hin teori, mas 5 minutave ki hin praktik. 2004-ën. Po. Mas harroni shta. Kjo është një gjë shumë e mirë. 2004, 2005. Unë si i kom pas në dorë 80.000 kandidat. Po. Unë e di se që shkom punu me shokët mi. E di që shkom punu. Korupcioni a ka nivelin më të ultin, se shansa s'kan pas. Po. Se kanë pas frikë. Edhe u kry, ka qenë menaxhimi jashtëzakonisht përgjegjësi se cilit person që detyrë që e ka bërë. Po. Largimi jam prej aty o shkatru sistemi deri në qëtë nivel që ka ardhë sot se tash po flasim dhe në për studio ka korrupsion e ka. Pa tjetër që po. Në qoftë se na kemi institucione për kace, atë që mbikëqyrin edhe korrupsionin, menoni ju se ata nuk mujna, mos një marse. O gjuna, o gjuna më folë. Personalisht më konë, rash për 6 muj ditë ta kisha pastru. Me organet për kace. 6 muj bre, ta pastroj, se sot është shumë e lehtë. Sot është shumë e lehtë në krahasim me ata kur i kam qenë unë. Po, I ki kamerat në për klasë, i ki krejt i ki. E mbikëqyr, edhe asnjë s'guxon me livrit, e ki testimin elektronik, kur në, shko hin mrena. Jo më të bo ty testimet jashtë ministrisë, ata të ministrisë mas me kon transparent. Shëni mirë, çështje menaxhimi, edhe na jemi shoferat më të mirë në botë. Na jemi shoferat më të mirë në botë. More me shkajmë t'jo thonë. Se s'kem përgjegjësi institucionale, politika ka shkatru këtë vend. E ka shkatru. Po, por zotri Dedaj, ne shohem për shembull nuk është që ja kisha lënë ndoshta fajin vetëm politikës. E di që një pjesë të fajit të madh e ka edhe politika, patjetër që po. Por që edhe ne, edhe kultura jonë e vozitjes nuk është edhe aq e respektueshme edhe mirë. Për shembull, e shohim me këmbësor. Me këmbësor nuk është që jemi shumë të respektueshëm sa i përket kësaj pjese, apo jo? Për shembull, mundet ndoshta Egzoni që s'ka fol ende edhe shumë t'ja lo pak hapësirën.